prokurorët duhet të punojnë ndryshe? Për të vetëm gjë që mund ta them është se sikur se te vettingu, për ne është i panueshëm gjithçka që bëhet për një mekanizmi të pavarur. Edhe se ky ligj po ashtu është synu se a dijon, sepse nuk e kam shikuar të them të drejtën detajet e ligjit. Mirë, po përmes një organi politik. Përmes një organi politik nuk besoj që është i efektshëm ky ligj dhe nuk besoj që edhe kushtetuesia do ta kalojë të si të tillë. Edhe akoma për ndryshe çdo koment, çdo iniciativë që ka qenë, e gjithanshme që mor parasysh komentet tona, unë besoj që kanë kaluar sepse duhet pas parasysh edhe ministria, mirë po edhe mekanizma të tjerë që ne kemi një ekspertizë gjatë në sistem. Jemi prej vitit 2010 dhe ka prokurorë që kanë qenë edhe përpara në sistem dhe e njohin mirë dhe ekspertiza e tyre duhet merret parasysh. Dhe gjatë komenteve, për shembull te ligji për Këshillin Prokurial, po flas për ligjin e parë që kanë ra, nuk janë marrë parasysh komentet tona dhe këtu mbetet si obligim të opinionit ta asërojë një deklaratë tonë të Këshillit Prokurial, sepse nuk është interpretu se ne nuk e zbatojmë ligjin. Mirë, po ne kemi thënë bukvalisht se ne nuk i nështohemi kërkesa kundër ligjore dhe kundër shtuese të atij ligji që edhe ka ra. Kjo ka të bëjë sepse ne kemi shurtuar në këshill dhe të gjithë jemi pajtuar një zëri që nuk do t'i nështohem shortit. Sepse para pa për mës shortit, një numër i caktuar të mbesin këshill, dhe më thonë, dhe ne atër nuk kemi panuar që është edhe lishme. Në më thonë, të mos të nështohet asë një shortit, nëse kishë kalua si i tilë, ne asë një prokuror, qoftë i apelit, qoftë i specialit, nuk duhet jo kështë nështruar ati shortit. Ako ndoni problem ose blokod ose diçka tjetër që prokurorisë dhe gjykatave ja pa mundësën tani ta konfiskoj pasurinë pa justifikueshme dikujt? Absolut, ne kemi ligjin për kompetenca të zgjeruara, një ligj shumë të avancuar se ambasada britanike ka financuar dhe ekspertë nga Britania kanë sponsorizuar ligj, është një ligj avancuar dhe kemi kohë dhe trajnime që kanë kryer shumë prokurorë në këtë aspekt, sa i përket zbatimit të ligjit, tash jeni të njoftuar përmes opinionit se ka konfiskime dhe ka nismë apliku këtë ligj. Dhe duhet ta sqaroj një dispozit ligjore që thot 5 vite nga plotfishmëria e gjykimit. Do të thonë një person duhet shpallë fajtor dhe 5 vite ka mandat se cili prokuror që të filloj një tim financiar të ta konfiskojat pasuri. Dhe qka është kemi bërë një si këshill, kemi kërkuar në raportet vjetor dhe në rekomandimit, po ashtu dhe në vlerësimin e performansës, kemi kërkuar nga krye prokuror dhe prokuror që të zbatohet më shumë. Dhe gjithmonë ju ka bërë vlerësim negativ ati prokurori që nuk është duke zbatu këtë leqë. Ka pas bazë dhe nuk e ka zbatu. Mirë, po thoni që ka raste në të cilat këtë leqë ka fillu të zbatu. Ka nisë më zbatu dhe është një raport publik që ka bërë koordinatori për konfiskim, që e kemi prokurorin Shqipdon Fazliu dhe ka përmenë edhe konferencen vjetore që ka raste që ka nisë dhe më apliku dhe besoj që shumë shpetit do të dalin dhe raste tjera që do zbatuat. Është leqë shumë javancuar. Edhe nëse po thoni që ka fillu të zbatuat, tash reale është me besu që numri këtyn e rasteve do të vjen të ushtu, po më zga pofësha 2019-ën është... Po, 2019-ën, në fund 2019-ën... është ka zbatuat që i bjen që pohën 5 vjetë prej kur është ligji në... Fuqi, po, po, prej shpallës fajtor. Prej shpallës fajtor dhe tohët pësëria financiare 10 vjetë pas para kryzëve e personali. Besoj i keni po kritikat që figurojnë edhe në raport, ta shqitojnë country report, për para i kemi thonë në raport i progresit, pikrisht rreth kvotave të ulta, nëse po thëni që tashmë ligji nuk është penges, po e marë si deklarat për përkushtim shtetë prokurorve që të merën me këtë punë ma shumë, apo? Po, sigurisht, dhe ne kemë pas një punëtëri në Shqipëri, së bashku ka qenë dhe koordinatori nacional për konfiskim, zotin Shqipëdan Fazliu, po ashtu kanë qenë edhe drejtori NIF-it, dhe aty kemi pas bisedë për këtë dhe besoj që do dalim pozitiv në këtë raportin që e përmeneti. Sepse ka rase që ka njësë më apliku dhe do të aplikohen dhe rase tjera. Nëse në momente që publikohet raporti, besoj e kemi ma letë t'ju mbojmë për fjale, kështu jemi ka flasim për situata që dherë më tani sfigurojnë në statistika. Qështje tjetër për çka
ka numër të madh të kritikave në raport me sistemin e drejtësisë, jo veç me prokurorin, kryesisht ka të bëj me disa politika ndëshkimore për disa vepra të veçanta që cilësohen shumë të buta. Është problemi i prokurorëve apo është tjetër ka problemi? Po, problem është më i gjanë, edhe pak gjykatë, sepse ne e dim që tash kemi një uzim për politikën ndëshkimore, po ashtu edhe sistemi prokurial edhe sistemi gjyqësori kanë përpilu vëzimet për politikën ndëshkimore dhe këtë duhet të aplikohen. Dhe vazhdimisht gjatë vlerësimit e kam theksu këtë mungesë sepse nuk ka po aplikohet për secilin prokuror dhe kam kërku, dhe është dëshkuar prokuror që nuk e ka apliku vëzusin. Dhe po ashtu edhe në diskutime që kam pas edhe me kryetarin e Gjykatës Supreme, zotin Fizullar Xhepi, jemi njoftuar se ata janë duke reviduar apo duke riformuluar politikën ndëshkimore dhe uzusin e politikën ndëshkimore në ty që duhet i përmban edhe gjykata po ashtu edhe prokurorit gjatë fjallës përmëtare duhet ta theksojnë rëndësin e ati uzimi dhe duhet kërkojnë dënim brana ati politike. Unë e përmana fillim dhe artë vizitën në Amerikë dhe morën pjesë seansat ku shqiptu dënimi dhe përkërështë u diskutoj këveç minimumi dhe maksimumi sepse ata kanë uzusin për politikën ndëshkimore dhe i përmbanë përkri me kriterët qarta dhe nëse një prokuror nuk i përmbanë ati uzusit cilat janë penaltit. Po, ka procedurat disiplinore mund të hapën me një procedurat disiplinore në dati, po ashtu edhe në vlerësim performansës dhe të vlerësohet negativisht si dhe mos këtë aspekt. Varjen të mirësht, a ka nëjë numër sa mund të jenë dënu, letrejnë? Nuk kam statistika këtu, vëqë unë e thashtë 38, i kam mujmë përmenë për vitë sa rast e i kam për disiplinore, nëse vlerësoni së është interesit që unë me ditë, për shambull qëtë që e rri transparentës në interesit. Sigurisht ne jemi të hapër dhe këtë i kemi bërë publike dhe shumë media i kanë kërku dhe nuk kemi zitu me dhonë. Për shambull gjatë periudës 2019-2020 Këshili ka panuk 5 kërkesa për fillim procedurë disiplinore ndaj prokurorëve nga autoriteti kompetent. Se si që dim, ne autoriteti kompetent është ajo organi që fillim procedurë disiplinore. Autoriteti kompetent është do kërë prokurorë. Dhe këshili ka panuar një kërkes për fillim procedurë disiplinore ndaj edhe nga avokati popullit, se cilin vendim ka hudhur. Gjatë periudhës 2019-2020, për mes paneleve të imore, janë zhvilluar procedurë disiplinore dhe ka shqiptuar këto masa disiplinore ndaj prokurorëve, cilat i kanë marë formën përfundimtare. Ka pas 3 kërkesa për fillim të timit të panuar në fund të vitit 2020.